këtë takim të zotit Rama me zotin Vučić para se të takohet shambull me prezidentën Osmani, e cila po ashtu është në samitin e Moldavisë prezente aty, nuk e shohim me shumë surprizë apo me shumë hapi, sepse zoti Rama vazhdimisht ka qenë më i afërt me Vučićin e më i largët me qeverinë e Kosovës dhe në një farë forme në këtë mënyrë edhe ka shfaqësuar themi rolin e Vučićit, cilin vazhdimisht e ka pas sidomos vitet e fundit, jo vetëm raport me Kosovën, por në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke e destabilizuar dhe kërcnuar sidomos malin e zi Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën me trazira dhe me ndikim rus, do të shpërndarjen e ndikimit rus prej ku Serbia mban epiqendrën e këtij ndikimi. Prandaj nuk e shohim me shumë do të thotë shok. Kjo është një vazhdimësi e politikës që zoti Rama fatkeqësisht e ka mbajtur tash e sa kohë në raport me mos marrveshjen themi Kosovë-Serbi. Duhet ta themi po ashtu se Kosova ka pritur një solidarizim kombëtar e jo një reagim diplomatik për ta fajsuar Kosovën. Ne pavarësisht se çfarë themi me zvete në takime të mbyllura dhe si ja themi njëri tjetrit edhe qoftë edhe kritikën apo këshillën, ne këtë nuk duhet ta bëjmë raport me ndërkombëtarët sepse qëllimi është që të ngritet niveli i faktorit shqiptar në rajon sidomos, por edhe të ndihmojmë njëri tjetrin sidomos duke i ditur se Shqipëria është shumë afër integrimit evropian sesa Kosova. Prandaj do të presnim shumë ndihmë nga shteti shqiptar dhe nga diplomacia shqiptare. Dhe në fakt kur e shohim zotin Rama në Këshillin e Evropës me një fjalim temin donë se nisma shumë e mirë dhe e mirë pritur në një fjalim pro krerve të UÇK-së që mbahen padrejtësisht në Hagë, ndërsa e shohim duke u takuar me prezidentin Vučić, i cili është një apologetik gjenocidal, është një person i cili ka qenë bashkëpunëtori Miloševićit dhe kjo s'është kur mjaft ta potencojmë dhe ta rikthejmë në memorie, është një person i cili vazhdimisht nxit trazira në Kosovë, vazhdimisht i mbajnë peng sërbët e Kosovës që të mos bashkëpunojnë me qeverinë e Kosovës, që të mos pranojnë shtetin e Kosovës dhe që të mos lejojnë, sfund me kemi parë dhunën e manifestuar nga ta, që të mos lejojnë që të zhvillohet demokracia, të shtrihet rendi e ligjit dhe të funksionojë shteti i Kosovës ashtu siç po punojmë. Po, në anën tjetër, zonja Radinaj, do doja ndaloja vetëm një moment, po duke qenë se flitet për diplomaci, dhe vetë kryeministri i Shqipërisë e ka të pamundur të paktën që të ulet dhe të diskutojë sepse do duhet të jenë palët, duke qenë se Shqipëria në përgjithësi dhe vetë ka një rol dhe duhet të ketë një rol ndihmues ndaj Kosovës, nuk mund të shmangen duke qenë se flasim për diplomaci, nuk mund të shmangen dot ulet në përtryeza dhe në pranim ndërkombëtarëve. Për të pasur... Patjetër, nuk, në asnjë formë nuk e mohoj rolin diplomatik që Shqipëria mund të ketë dhe këtu mund ta kapitalizoj shumë, ta maksimizoj shumë rolin e saj që e ka në arenën ndërkombëtare dhe nuk them që nuk e ka bërë. Mirë po shihet që raporti ndërpersonal është shumë më i afërt me Vučićin dhe shumë më i vogël me krerët dhe me udhëhecit e institucioneve kosovare. Dhe nuk është kjo vetëm me këtë qeveri. Ne kemi parë tash sa kohë që kryeministri Rama mban një qëndrim të tillë fatkeqësisht. Do unë nuk e kuptoj si një shqiptare në një samit të tillë, në një kohë krize kur sulmohen ushtarët e KFOR-it, kur sulmohen edhe gazetarët e Shqipërisë, jo vetëm të Kosovës, kur sulmohet policia e Kosovës, pa provokuar dhumë fare, si mund të ulësh me një person i cili e ka nxitur dhumë para se të ulësh me krerët e shtetit të Kosovës? Dhe kjo për mua është e papranueshme dhe pa konceptueshme, s'pare si shqiptare e pastaj si themi një qytetare e Kosovës.